edhe ju pleqt hap një sytë kur folë një këto mesele. Musë bani mangupa, mangupëtë e vjetra mi ka dhu këto, kur isha e riune, ha ha! Qka do me ka dhu ti me këtë, mabet? Ku gjindësh? Kur jeko një ri, këko një ri me një zaman, ta ma më shtash, shuj! Shuj! Më shefe, ndoshta Zotit ta ka falë, qka ku i banë fit në trivit? Pse po e mashtron trivin? Mi të regu se kështu du të me boj rivja, tja mirë ki bo kër jeko një rija. Apo se bo pishman, se bo të ube. Po se në lunat së përë se të kanë lënë komët. Me pas frigën e Zotit. Të këto më abete zbanë mi qenë me të regu, që a kina bo, që ka s'kina bo. E të kësejt edhe njëra e koha jonë. Qëfar koha e do ti? Kohën e zinaz, kohën e sherit, a do me mashtru edhe këtë rivin sot? Me pas frigën e Zotit. Dhe të me konë shembol tyre e mirë. Dhe të rriveve më akadzu se njeri ju du të arunë derin e vetë, në amuzin e vetë. Jo mi thonë sa i ri me agën graj. Kjo është fitne fesat o shenje kiametit që në vetë përja bëjmë sherit. Sherin vetës. Dhe se cëdhe i maj vjetër që është edhe nëse ka gabu gabimin e vetëm shef, ndoshta Allah ja ka falë. E trive kur t'ju foli, ju folë ka e mbara dhe ka e mira, duke i thonë me agën, na nëse kina bo gabime në kalume, një zbanë mi bo ato gabime, sa të jam uthë këqia. Uthë që ta upin bereqetin, ta upin burnin, të prish me grun, të prish me evlat, ta hup malin, du të me kalzu aspektet negative, jo mi kalzu të me ishit qalon, me gjënat dhe gabimet që i ke bo.